Není samba. Angie the Sylvester. History in the making. Now mathematically this doesn't make sense, but in this scenario, 1 + 1 = 3. Hej, përshëndetje të gjithve. Unë jam Angela Sofi. Nëse dëshironi të shihni më shumë video nga Dancing with the Stars Albania, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni, bëni subscribe në kanalin e Top Channel në YouTube. Ja këtu.